E kupton sa e rëndë. Shumë e qartë është. Tani pse bëhet kjo luftë? Po t'rregoj unë. Nëse dikush don të rim këmbët, nuk ri këmbët duke shar pjesën e vet. Duhet të vazhdoj luftën me kundërshtarin politik. Ore, ai thot, unë jam pjesa e keqe, ika dhe kam hesht ka një vit, as t'kam shar, as t'kam dal me t'zan rrugën, as gjë për gjaje. Ti çfarë po ban? Sepse prit tani. Mor, unë kam bërë një artikull për Megonigal. Edhe thajmë unë që Megonigal vrasës me pages, u shpërblye në vendlindjen e Sali Berishës nga vllai i Sali Berishës. Pra, në kanunet e Lek Dukagjinit dhe kanunin e Skënderbeut, vrasësi nuk mund të shkojë te shtëpia e viktimës. Por e kanë thirrë vëllezit e Sali Berishës dhe e kanë dekoruar, e kanë shpallë qytetarë nderi. Pra, nëse Megonigal do kishte lexuar kanunin e Lek Dukagjinit dhe kanunin e Malsis, pra nuk do të shkonte ndërpoj. Përse? Nuk do shkonte që të dekorohet, të shpallet qytetar nderi në një vend ku i ka vrarë djalin, edhe djalin, tropojanin më të madh të gjithë historisë së Shqipërisë. Pra ne flasim për Bajram Curin, për Malsi, flas për zonën e Malsis Gjakovës. Në këtë kontekst, nuk ja ka fajen Basha Sali Berishës, që vëllezrit e tyre, edhe Agroneza është bërë, ish agenti sigurimit shtetit, është vënë në shërbim të Megonigalit për të luaj lojën e Edi Ramës, se kështu është loja, dhe në krahun tjetër, do të shkoj, Edi Rama do intervistohet, o atje, o këtu, për para gjyqit, do intervistohet, nuk do merret i panderu, por do intervistohet se zban. Okay. Nuk të falë Amerika, janë ligje strikte të Amerikës. Problemi qëndron që unë diskutoj këtë, a mund të themi ne tani që edhe për çështjen me Gonigal, Sali Berishës ja ka fajin Basha, jo ja ka fajin Agroneza dhe Biberaj që e ka shpallë qytetar nderi. Okay. Pse nuk e kanë ditur ata që po luhet një lojë kundër Sali Berishës? Duhet pyetur Biberaj pra, për këtë qytetarin nderi. Ky është një mesazh për Sali Berishën se edhe TPD-ja ka plot njerëz të tjerë që i servilosen. E rrinë para mbrapa dhe në fund nuk punojnë për të. E thama, e...